Pas një seance të gjatë dhe të tensionuar, gjykata e posaçme vendosi të lërë në burg ish-presidentin Meta, ndaj të cilit rendojnë tre akuza: korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të ardhurave. Po ashtu gjykata e posaçme vendosi të lërë në fuqi masën detyrim paraqitje për Monika Kryemandin, ndërsa i është hequr masa e sigurisë Piro Xhixhos. Ndër të tjera, në edicionin qendror të lajmeve në Radio CNN do të ndiqni. Presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, nuk dha një datë për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian, por tha se brenda vitit të ardhshëm mund të hapen të gjithë grup kapitujt. Gjatë konferencës për shtytje me Kryeministrin Rama, von der Leyen ftoi dhe njoftoi se vendi ynë do të përfitoj mbi 920 milion euro nga plani i rritjes. Pas Tiranës, presidentja e Komisionit Europian do të vizitojë edhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Arrestimet dhe dënimet në radhët e opozitarëve ishin arsyeja që demokratët protestuan të mërkurën në Strasburg në takimet që zhvilluan me përfaqësues Parlamentit Europian. Deputetët e Partisë Demokratike ngritën shqetësimin se qeveria po tenton të asgjësoj opozitën. Qeveria ka nisur diskutimet për nxjerrjen e skemës nga kolapsi, ndërsa vetë pensionistët kanë filluar protestat. Nga ana tjetër, projekt ligji për njohjen e viteve të punës përpara viteve 1994, cilësohet nga ekspertët si një amnisti para zgjedhjeve për të joshur pensionistët. 4 viktima dhe të paktën 14 të plagosur është bilanci i një sulmi me armë në Turqin që autoritetet e klasifikuan si sulm terrorist. Ngjarja ndodhi pas ditën e së mërkurës në qendrën hapsinore turke, ndërsa autoritetet të thonë se autorët janë neutralizuar nga policia. Sulmi u dënua nga presidenti Erdogan. Përshëndes dhe mirë se erdhët në edicionin pikërisht orës 7 në A2 CNN. Do t'jemi bashkë përgjatë kësaj hapësire informative. Do e nisim me lajmin më të fundit: është gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar që ka dhënë masat e sigurisë për Ilir Metën, Monika Kryemandhin dhe të tjerët në këtë dosje. Kam lidhje të drejtë për drejtë kolegun Armand Bajrami për të na treguar pak më shumë. Ka qenë një seancë gjatë dhe tensionuar, Armand, cilat janë detajet e saj dhe sigurisht masat e sigurisë? Leneta ish presidenti i Republikës së Shqipërisë, Ilir Meta, por njëkohësisht ish ministër i jashtëm, ish ministër i energjetikës, ish kryeministër, apo edhe ish zëvendës kryeministër, do të qëndrojë në qelitë e burgut si një person i dyshuar nga struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për kryerjen e tre veprave penale, ato të korrupsionit, të pastrimit parave dhe të fshehjes dhe mos deklarimit pasurisë. Ish presidenti, kjo ishte vendimarrja e gjykatës posaçme sa i takon vlerësimit, verifikimit të masës sigurisë për ish presidentin Ilir Meta, duke vlerësuar gjyqtari Erjon Çela të lërë të pandryshuar masën që kishte caktuar ndaj Ilir Metës nuk kushtet të mungesës. Njëkohësisht, në fuqi nga gjyqtari është lënë edhe masa e sigurisë detyrim për paraqitje për bashkëshorten e Kryemadhit, bashkëshorten e Ilir Metës, ndjes aktualisht në një proces divorci Monika Kryemadhi, dhe po ashtu e pandryshuar është lënë masa e sigurisë detyrim për paraqitje dhe për të dyshuarin e tretë të këtij procedimi penal, Ema Çoku. Ndërkohë që për Piro Xhixhon, për cilin në mungesë ishte dhënë masa e sigurisë arrest në shtëpi, ka pasur një zëvendësim të kësaj mase, zbutjen e saj në një masë më të lehtë sigurie se ajo e detyrimit për paraqitje, pikrisht për shkak të konstatimit nga ana e gjykatës ditën e sotme se zoti Xhixho kishte probleme shëndetësore dhe se masa e sigurimit shtrënguese si ajo arresti në shtëpi nuk ishte masa më e përshtatshme. Seansa e ditës sotme ka zgjatur në fakt thuajse në një total prej 5 orësh në gjykatën e posaçme, ka nisur fillimisht në orën 9:30 minuta, ka zgjatur më pak se një orë pjesa e parë e kësaj seance, vetëm me legitimitetin e palëve dhe një relatim të shkurtër të një prej prokurorëve të trupës së përbërë ditën e sotme nga 3 prokurorë përfaqësues të SPAK, prokurori Altin Dumani, njëkohësisht drejtues i kësaj strukture, por edhe prokurorët, dy kolegët e tij, Arben Kraja dhe Sotir Klapi. Më pas është ndërprerë seanca
për thuajse 3 orë me kërkesë të avokatëve në proces, të cilët pretenduan se nuk ishin njohur me gjitha aktet e dosjes dhe kërkuan kohë shtesë. Më pas ka rinisur seanca në orën 13:30 minuta, ku është bërë edhe jo vetëm leximi i plotë i akt akuzës nga ana e prokurorëve, por njëkohësisht edhe janë shfaqur në sallën e gjyqit kundërshtitë e personave të dyshuar, të katër personave të dyshuar, fillimisht prej tyre dhe më pas prej avokatëve mbrojtës dhe në përfundim gjykata vlerësoi siç e pohova më herët të lërë në fuqi masën e sigurisë arrest në burg për Ilir Metën, detyrimin për paraqitjen për Monika Kryemadhin, po ashtu edhe për Emma Çokun, ndërkohë që të ndryshoi vetëm masën ndaj Piro Xhixhos. Gjatë orëve të seancës në cilën kanë shfaqur kundërshtitë e tyre, të gjithë të personat e dyshuar kanë pretenduar munges provash nga ana e prokurorisë, kanë kundërshtuar akuzat duke pohuar thuajse një zëri se nuk provohen dyshimet e spak të ngritura ndaj tyre. Fillimisht në fakt dua të nënvizoj faktin, Loneta, që në pjesën e parë të seancës, në atë 40 minutën e parë të zhvilluar gjatë orëve të paradites, ka pasur tone të larta nga ana e ish presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili duhet theksuar në këtë seancë ishte i vetmi që ishte në kafazin e qelës të sallës së gjyqit, pikrisht për faktin se vetëm ai ishte nën mas arresti, ndërkohë që tre të dyshuarit e tjerë kanë qenë në krah të avokatëve tyre në tavolinën e pandehurve, po jashtë kafazit të sallës së gjyqit. Ka pasur tone të ashpra nga ana e zotit Meta në momentin që prokurori Arben Kraja teksa po relatonte çështjen ka folur dhe ka pohuar se ekzekutimi i vendimit gjykatës, i ekzekutimi i vendimit arrest në burg dhe në mungesë ndaj Ilir Metës ishte kryer në rrethana normale. Pikrisht në këto moment, Ilir Meta ka ngjallur kjo frazë e zotit Kraja, ka ngjallur një reagim të fortë të ish-presidentit të Republikës, i cili duke ju drejtuar trupës prokurorve, ka thënë se për çfarë ekzekutimin normal po flisni, mua më kanë tërhequr zvarr efektivët e policisë shtetit, duke shkuar më tej edhe me etiketime fyese, qoftë ndaj efektivëve të policisë, por edhe ndaj prokurorëve të trupës, duke thënë se kështu do ta nisni këtë proces gjyqësor, do ta nisni me mashtrim dhe me fakte të pavërteta, madje duke kaluar më pas edhe në akuzat direkte qoftë ndaj titullarit të prokurisë posaçme SPAT, teksa e kishte përballë, por njëkohësisht edhe ndaj vetë strukturës posaçme, duke ngritur pretendime se po zbatonin urdhrat të kryeministrit të vendit apo se po zbatonin urdhrat të narkoshtetit. Ka qenë fakt një seancë e tensionuar, sikurse e the dhe ti Armand, por dua të ndalem pak shkurtimisht tek reagimet që kanë pasur në dyert e gjykatës pas përfundimit të kësaj seance, kryemandit dhe avokati Gjokutaj, çfarë than ata? Në fakt, zonja Kryemadhi, Loneta, zgjodhi dy herë ditën e sot me të dilte para gazetarve, fillimisht në ndërprerjen e seancës, ku në një fjalë të gjatë dhe pas një seri e pyetjesh të bëra nga gazetarët, zonja Kryemadhi u shfaqësua sa i takon akuzave të ngritura nga SPAK, duke pretenduar se gjithçka e prezantuar fillimisht duke pasur rezerva dhe akuzat dhe restrukturës posaçme me pretendimet se ishte SPAK që kishte shpërndar dosje në media dhe gjithë elementet e saj kishin dalë në publik duke cënuar kështu sekretin hetimor, por më pas duke vijuar me shfaqësimin e saj me pretendimet se nuk qëndronte asnjë nga akuzat, se çdo veprim i kryer prej saj kishte qenë konform ligjit dhe se për asnjë moment ajo nuk kishte fshehur pasurinë e saj apo të gjitha veprimet e kryera prej saj. Ndërkohë që në reagimin e saj pas daljes dhe pas përfundimit të seancës gjyqësore dhe pas shpalljes së vendimit që lan fuqi detyrimin e saj për të paraqitur në SPAK të hënën e parë çdo muaj në orën 12:00, Monika Kryemadhi në fjalën e saj më së shumti shfaqsoi bashkëshortin e saj me të cilin është në një proces divorci, duke pohuar se Ilir Meta është në këtë çështje vetëm sa i takon episodit të Cez Dias dhe si pasaj nuk është bërë i veçuar dhe nuk ka qëndruar i veçuar ai kallëzim dhe ai hetim, vetëm për faktin se nuk mund të qëndron të gjithë çështja, por në vijimësi ajo madje shkoi deri në pikën të hithë akuza
në formën e ironisë drejt avokatit të zotit Meta, duke pohuar se ishte avokati i zotit Meta duhet kërkonte lënien e Monika Kryemadhit në arrest në Burg dhe detyrim për paraqitje për Ilir Metën. Në fakt ne kemi këto pjesë deklaratave, ndjes Armand, doja ishte të ndiqnim bashkë me publikun edhe një pjesë atyre çfarë kanë thënë edhe zoti Gjokutaj edhe zonja Kryemadhi pas seancës e cila mbaroi vetëm pak minuta më herët. Sigurisht, ky është një vendim i paralajmëruar, siç e pat rrëmbimin, ashtu është edhe dosja. Ata kanë sjell 34 volume për gjykatën nga 190 që thot prokuroria dhe në ato volume nuk ka asgjë. Llogaritë që kanë pjesa tjetër e mbetur e tyre. Sigurisht ne bëm mbrojtjen tonë. Ky është një vendim që ne e prisnim, është një vendim politik, një vendim i marrë jashtë kësaj gjykate. Dhe ne do të ndjekim rrugën e ankimit sepse ajo është rruga që na garanton ligji. Pastaj pavarësisht aksionit politik që opozita kanë në agendë. Cilin ambient para buzgimit do të çojë zotin Ilir Meta dhe përse humbi qetësin gjatë seancës klienti juaj? Nuk e humbi qetësin, asnjëherë nuk e ka humbur qetësin. Sigurisht toni i lart, argumenti e vërteta thuhet me zë të lart, nuk thuhet me zë të ulët. Është në të drejtën e tij. U zbatua parimi, gjykata vendos çfarë thot prokurori. Për të katër personat, do ula në fuqi? Jo, për zotin Piro, detyrim paraqitje, sepse është i smur, në fakt, dhe është qesharake, dhe po ta shikoni, e gjitha është që të mos kandidoj Erisa Gjigjo, e bia e ti, të mos kandidoj Monika, të mos kandidoj Ilir Meta, etjera, etjera. Kështu që nuk kishim në një shpresë që mund kishë ndryshim, është ajo që unë thash pak më përpara, drejtësia e kastruar, normal që e vështirë është për gjyqtarët që të dalin kundër vendimit të prokurorisë, sepse ju e dini shumë mirë që prokuroria, si që intimidon njerëzit, dhe do vëzloj do intimidoj dhe gjyqtarët. Sa po i thash Genc Gjokutaj, që ti e i avokat jo serios, ti duhet kërkoje detyrim paraqitje për Ilir Metën dhe arrest me burg për mua. Sepse në 167 faqe janë veprat e mia për të cilat akuzohet Ilir Meta, aludohet. Po s'po vetë të kriminohem, a i thot që ka dërguar një letër njëri nga Amerika që i drejtojt Ilir Metës, po kontratën e ka firmos filani. Po normal në se Amerikanet janë institucional, që janë dërgujnë letrat kryetarve, normal që bëhet vendimi kryesisë, unë kam që sekretarë organizative, e kësaj partije, unë kam që në edhe ndërmjetësusja, po them që e kam prezentuar me filane dhe me filane, që nuk ka lidhje Ilir Metës. Ilir Metës ka qënë kryetar parlamenti, ka qënë president, s'ka absolutisht, dhe to janë absurditete. E kanë bashkuar çështjen Çesdia, sepse po t'i mbanin veç e veç, Çesdia do t'ju binte se s'kishte se kishin 6 vjet që hetonin Çesdin. Kanë qënë shkurtimisht këto Armande dhe deklaratat e tyre në dyert e GKK-s, ka qënë një dit e gjatë edhe për ty sot, falenderoj për punën që ke bërë gjatë gjithë ditës, gjithashtu edhe për detajet që përcolle në këtë lidhje së bashku. Qetë konferencës e përbashkët për shtyp me presidentin e Komisionit Europian, Edi Rama, nuk pranoj të komenton të arrestimin e ish presidentit Ilir Meta duke cilësuar një çështje të drejtësisë shqiptare, ndërsa von der Leyen u kujdesën në vizonte se mbështetja e Bashkimit Europian për reformën në drejtësi nuk duhet të asociohet me individ të përveçëm. Si që dini, unë nuk do të bëj komente për procedime gjyqësore. Ne bashkëpunojmë me Shqipërinë dhe punojmë prapë për reformën gjyqësore, por kjo nuk ka të bëjë me çështje individuale. Ju e dini përgjigjen në këtë rast jo thjesht për faktin që unë asnjëherë nuk bëj komente të politikës brendshme në gjuhë apo në prani të miqve të huaj, por edhe për faktin se qysh se ne kemi nisur reformën drejtësi dhe ajo ka filluar zbatohet, as unë dhe as forca politike që unë udhëheq nuk bën komente për çështje që i takojnë drejtësisë. Kur ndodh që çështjet të përmbyllen, mbase në ndonjë rast, i avlen të bëhet edhe ndonjë koment, sidomos kur vjet në vend drejtësia
lidhur me fenomene katastrofike për shoqërinë siç është shpifja. Për rastin konkret, është tipikisht një rast që i takon vetëm drejtësisë. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, nuk dha një datë për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por tha se brenda vitit të ardhshëm mund të hapen të gjithë grupkapitujt. Gjatë konferencës për shtyp me kryeministrin Rama, von der Leyen njoftoi se vendi ynë do të përfitojë mbi 920 milion euro nga plani i rritjes. Presidentja e Komisionit Evropian nuk erdhi me një datë për antarësimin në BE, por me duar plot. Ursula von der Leyen njoftoi nisjen e zbatimit të planit të rritjes, ku arkës së shtetit shqiptar do të shtohen mbi 920 milion euro nga Bashkimi Evropian. Ita Shoredi, ju dhe ekipi juaj keni bërë një punë të shkëlqyer për agendën e reformave, është e përkohur, tani duhet fillojmë edhe me parafinancimin prej 64 milion euro deri në fund të vitit. Pra, cilësia e planit të reformave është e mirë, kështu që edhe këtë vizione kemi të qartë. Gjithsej, Shqipëria do të marë më shumë se 920 milion euro nga plani i rritjes. Në rrasë e gjërat e cimë si që duhet, ne ndoshta do të hapim të gjithë grup kapituj deri në fund të vitit të ardhshëm. Pra është arsyeshme që të nësë kemi një datë të sakt, por që duhet bërë gjithë puna për të bërë shtetantar dhe që këj proces varet nga merita e çdo vend. Kjo vizit e presidentes të Komisionit Evropian përkoi në një moment të tensionuar të politikës shqiptare, ku opozita kishe marrë avionin për të protestuar në Parlamentin Evropian kundër qeverisë Edi Ramës, akt i cili mori përgjigje nga vetë kreu i qeverisë. Ne nuk mund të qëndrojmë në vend dhe të vajtojmë këtë situatë, por duhet vazhdojmë për para të bëjmë detyrat dhe si që arritëm të ullim Shqipërinë në tryezën e negociatave, të arrim të ullim përfundimisht Shqipërinë në tryezën e Këshillit Evropian si një vend antar me të gjitha drejtat dhe detyrat e veta si çdo vend antar. Agenda Ursula von der Leyen në Tiranë parashikonte inaugurimin e Kolegjit Evropian, ku zyrtarisht nisi dhe viti par akademik. Zhvillimet politike të ditëve të fundit do të kemi mundësi të diskutojmë në studio me kreun e LZK-s Dashamir Shehit. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Fillimisht, sipas jush, më qenë se ndoqëm edhe këtë material të vizitës së von der Leyen në Shqipëri, cilat ishin mesazhet që përcolli kjo vizitë sipas jush në vendin tonë? Tash kjo është një vizitë formale, unë besoj që von der Leyen i ka dhënë mesazhet e veta. Ne, kjo është një ditë e mirë në kuptimin që u hapën negociatat, edhe një hap është bërë drejt Europës. Një ëndër e madhe gjithë shqiptarëve dhe i kontributi gjithë shqiptarëve në qofë se jemi deri këtu. Por, unë gëzojmë sepse edhe për zgjedhja e kapitujve që është bërë vetëm për ne, për gjithë tjerët, fillon me shtetin, institucionet e pavarura, demokracia, të gjithë këto të drejtat e njeriut, sepse jemi këtu që defektojmë ne. Ne defektojmë ke mungesa e shtetit. Dhe për ne Europa, ne Shqiptarët, qofse për Çek, për Hungarec, për Polak, në i farë mënyrë ka që e kam pas shtetin e vetë dhe mirë të strukturuar, Europa ka qenë një hapsirë tregtare, ekonomike dhe një lloj banke, më thënë drejtën. Për ne nuk është vetëm kjo, është dy gjëra. Europa për ne është dy fishë. Se janë dhe këto hapsira ekonomike, tregtare, edhe ta thash financiare, po në radhë parë është një mundësi, është si të thush një support për të ringrit shtetin shqiptar, për të bërë shtetin shqiptar i cili ka defektu deri tani. Prandaj unë i gëzojmë kësajt, edhe them që po të këshim qënë do shenja 10 vjetë për para në këtë lojë statusi, këto nuk mund të bënin qëra për Shqipërinë si që kam bërë. Që ato do këshim pru polisë të vetë kundër drogës, inspektorët të vetë kundër korupcionit, njerëzit të vetë që të kishtë një media më të lirë më profesionalit, dhe me thënë, do ishim shumë për para. Gjithë sësi të thash, qof element pozitiv këtë punë që i kemi prit prej vetë. Jemi dëvënum gjithë, sigurisht më shumë se gjithë është kjo qeveri, pëse, po ka 12 vjetë. Dhe të shita shesi si tabelë, kuptoti propaganda e emulacioni, këtë punë që jemë rritëm, ne që më rritëm, jemi 10 herë që shkëm këtë dera, në këthejmë brapë, shkëm këtë dera,
Qoftë kjo era e fundit, edhe sigurt na fusin edhe për geopolitik në Europë, un prap do ta pranojsha se ta thash. Përveç që janë ca shanset mëdha ekonomike, mbrat parë është kjo, që do na ndihmojnë për të ngrejtë shtetin shqiptar që sot nuk është. Në fakt, më në doja një koment për jush, pikërisht edhe për raport me ndërkombëtarët, për këtë vizit, por të përshëndrojmë pak tek ky lëmshi, nëse mund të themi, në tonjzat të politikës së brendshme shqiptare. Dua të ndalem pak të arrestimet e ditëve të fundit, arrestimi i Zotit Meta, gjithashtu edhe ish deputetit socialist Qyrbja. Pyetja ime për ju është, kështu duhet pastrohet politika shqiptare, apo duhet të vi një kohë që të tërhiqen politikanët, të dinë se kur duhet të tërhiqen? Politika i ka të gjithë mjetet për të vetë pastru, me thënë drejtë, dhe gjithë botën, që këndo, sigurisht që ka element të sidomos në Balkan, ku prokuroria, organet e dimore, dhe me thënë, gjithë kjo atmosferë ka shërby, për të shiru pak politika, sepse popujt të nuk e se ka një traditë madhe demokratike, dhe shpesh herë për hirë të inërsisë, vjetër vazhdojnë, kush është shefi, shefi ka drejti bëjt gjitha. Por të thash, për rast në Ilir Metës do të mbyllë me këto 4 pika që besoj që vlenë për të gjithë. Një herë në radhë të parë nuk më pëlqeu mënyra arrestimit. Do të thonë një polici më profesionale, një prokurori më ndërgjeshme, si më thonë, gje formula tjera për të mos kriju këtë atmosferë. Kjo është e para. E dyta të gjithë, qofshin ai që ka shkuar atje dhe të tjerë që mund i vi radha, kur të vjen një letër arresti, një fletë arresti, duhet të shkosh dorëzohesh si gjithë qytetarët e tjerë, sepse nuk ke asnjë gjë mbi të tjerët, sa atëherë s'kemi as këtë minimum shteti. Kjo është e dytë. E treta, për deri për sa kohë që nuk ka dalë vendimi i formës së prerë, të gjithë qytetarët, përfshirë edhe këto, konsiderohen pafaqshëm, prezumohen, domethënë, të cilët janë pafaqshëm, deri kur dali, përfundoi. Dhe katra, nuk bëhet gjyq publik. Sepse media ka marrë me një zell të madh, do më gjet këtë atë, kuptoj, është e drejta medias, ëh, po shpesh herë kjo lloj kurioziteti është morbos pak. Dhe nuk është fort i liçëm dhe nuk është fort i moralshëm dhe krijon një atmosferë në popullat sepse këtu nuk merret vesh e vërteta nëpërmjet kësaj zellëmahie. Tu merret vesh se kush ka burit më të mëdha, që bën zhurmë më shumë. Prandaj, këto janë 4 pikat që mendoj unë për këtë rast edhe për rast të tjera që mund vine, kupto, edhe që besojnë. E njëta gjë vlenda për atë, ajo është realitet tjetër, ajo deputeti tjetër, nuk flasim për njëtin, nuk flasim aty për dimension politik, se besoj që s'ka përfaqësuar në gjë politikisht. Ja, kuptoj. Ky është komendi im, të thash, për këtë punë. Duat ndalim pak edhe të mënyrat se si po zgjedh Partia Demokratike apo një pjesë e opozitës, një pjesë e konsiderueshme opozitës për të bërë protestën e tyre në mënyra të ndryshme. Sot kanë qenë edhe në Strasburg përpara Parlamentit Evropian. Të kujton pak ato protestat që mund të bëjë qoftë edhe një individ i vetëm me një pankartë në dorë për të mbrojtur, po themi, habitatet e shpendëve si, të tjerë. Mendoni që kjo është mënyra që duhet zgjedh PD-ja? Unë kam gjykuar që e gjithë formula që ka zgjedhur prej kësaj kohe ajo pjesë e opozitës atje që identifikohet me grupin e Berishës praktikisht, kupto. Është e gabuar. Unë gjykoj që opozita duhet kthehet ke detyra e vet institucionale. Nuk par... zgjidhet pra rrugë diplomatike, më diplomatike. Jo, s'është puna e saj, edhe ajo mund bëhet atje, por kur të ketë një lloj suksesi, kur të ketë njerëz nga mbrapa e para punës. E dyta punë është ta thash shpeshherë dhe tema që zgjidhet për shkuën në Bruksel. Kupto, ja, duhet sigurisht që të jetë një temë që ka lidhje me ato të Brukselit në një farë mënyrë. Për shembull, do ta thuaj shumë moralshme sigur opozita shqiptare sot përveç atyre hallave të veta që ka edhe që janë goxha. Tankohesh çike edhe për atë vendim që mori Brukseli, Këshilli i Evropës, ajo gjykata e Strasburgut për pronarët e Shqipërisë, që i lanë dorë Edi Ramës që pronën t'ja bëj 10% pronës vetë. Edhe kjo duhet ishe një detyre opozitës me që morën rrugën e gjatë deri atje. Por gjithë se si ata kanë zgjedhur formën e vetë të betejës. Por shumë do të dalin me datë isë nën, do protestojnë, letë protestojnë, shumë mirë bënë që protestojnë. Edhe unë jam bashku gjithë protestëve. Po të thash, protestët kanë vëndin e vetë, parlamenti ka vëndin e vetë.
Dhe thënë, unë them, këthimi në parlament, debati i përjafshëm në për komisione, për denonsu korupcion e kësaj që vërje, njëkohësisht për të dhënë një shpresë, se duhet dhe alternativë qytetarët, nuk mjafton vetëm ky lloj denoncimi. Bëhet në përmjet parlamentit. Parlamenti, po t'i shikosh këto në i mënyrë, e përdorën parlamentin, ja. Edhe sot ajo zonja kryemadhe dje kur qenë parlamenti bën ato deklaratat vetë mbrojtën, është drejta vetë, është deputete dhe bën mirë. Edhe ai zoti Bardhi kur denonson atje në parlament vjen. Pse? Se vetëm parlamenti ja jep këtë lloj peshe. Dëshira për të zhvlerësuar parlamentin, kuptoni, sigurisht që ato pjesa tjetër kanë bërë një gafë madhe, një maskarallik madh, në që domethënë i përzën nga parlamenti, sepse i japin një në farë mënyrë edhe një lloj sebepi atyre fajkojve që nuk e duan më parlamentin, që në fakt ato s'kan vlejt një herë për parlamentin Shqipërisë. Atje, do më thënë, unë jam që këtë javë që vjen, që do filloj se kjo javë ka qenë pushim, pa. Të mblidhët e komisioni etikës, të i falit të gjithë ato deputet të opozitës dhe të rikthejën parlament, të bëjmë një program serios për të mbrojt interesat e shqiptarve, pasaj demonstratën, tymin, atë nuk janë dalon njëri opozitës, sepse mund të thashë ne duhet bëjmë opozitë gjithë se kush nga opozicioni jonë, edhe se nuk jemi në të njëjtën ligj, me thënë drejtën, duhet bëjmë opozitë 360 gradë. Po, duke përdorur gjitha këto forma, proteste, reagimi, aksioni opozitar, a duket sikur po i mbarojnë fishekët nëse e themi jo, në fojza për balë që, shiko, a di si është puna politikë në qofë se ti jep një shpresë, njerëzit shikojnë një shtek, një alternativë. Po të dhe sigurisht që nuk mjafton njerë, bilet vinë të ushtu këto municionet, duke u afru zgjedhje. Po në qofë se alternativë, janë po ato që kanë qenë 30 vjetë. Është po njëtë skemë politike, janë po të njëtë njerës, janë po të njëtë probleme që më barti. Sigurisht që kjo së është ma alternativë pasaj, edhe fillon e zvoglohet e rullet e lollet e bëhet pesimiste. Juve ju japin shpresë Partia e Reja, sikur se është për shembull djathtas 1912 që është pak më shumë se një javë parti, partitë parlamentare. Mo më jep shpresë çfarë do lloj individi, partie që zbret në fushën politike, sidomos para zgjedhjeve për t'u ofruar si alternativë. Unë kam konsideruar gjithnjë si kontribut për demokracinë, për lirinë, për zgjerimin e hapësirës në politikë. Të gjitha këto, pasaj, sa do jam rrinë, deri ku shkojmë. Unë i ftoj që këtë rallë të gjejmë një formulë bashkëpunimit, gjithë bashkë në përmjet një listë të hapur, që të mos jetë një opozit pak më e madhe dhe pasaj një 6-7 opozitat vogla, sepse shqiptarët pasaj do hutoheshin. Nuk mund të ketë 7 programe, thotë, as 7 lidere, as 7 alternativa. Por 2-3 grupe opozitare të mëdhaja, siç ka ndodhur në Francë, në Itali, kuptoni, janë plotësisht të mundshme, sidomos janë biles të nevojshme dhe domosdoshme situatën e sotme që ka opozita shqiptare. Ta thash për dal nga ky lloj impasi që kemi që e dramat mos e ketë më të thjeshtë siç e pati zgjedhjet e 2 vjetëve. E të mbetemi pak të zgjedhjet e 2025-s, ju keni këmbgulur shumë që të keni edhe Tiranën si pjesë e numrimit dhe votimit elektronik. Dhe në fakt, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po thotë që ka mundësi vetëm për dy qarqe Elbasanin dhe Durrësin. Si e shihni qëndrimin e partive të mëdha? Partia Socialiste që thotë po, të futet edhe Tirana, Partia Demokratike nuk ka një qëndrim të tillë. Shiko si e shikojnë. Unë i herë shikoj që gjitha këto inovacionet teknologjike, në qofë se të bëhen Tirana, nuk kam vlerë. Janë eksperimente pa vlerë fare herë. Tirana është një trejta e deputetve në i farë mënyrë, e qytetarve, qarë Tiranës, i ka gjitha mundësit, kur i paska Durrësi, si paska Tiranë. Kur i paska Elbasani që i mbaron në Librash dhe në Gramsh, e nuk i paska Tiranë këtu, që ka Tiranë? Tiranë, Vorë, Kamës janë mbrante një rrethe, jeri i ko që është një rreth. Këtu janë njerëzit, këtu është teknologjia, këtu janë mundësit, këtu është komunikacioni, si su bënë ka këtu. Në qofë se nuk bëhet këtu, nuk duan të bëjnë, dhe di pse nuk duan ta bëjnë, sepse vetëm në Tiranë ky ligj punon si proporcional. Vetëm në Tiranë një forcë e re mund të hynë valle. Atje mund të zbresin fushë dhe kësaj ti trembën këto shefat e grupeve të tjera, që do na hyjnë lojtar të ri të shina për këmp, do na faktorizohen. Edhe i humbet domeni monopoli që kanë mbi opozitën. Dhe çfarë duan bëjnë tash? Duan të
zbresin fush ushtria e vjetër e komisionerve, që shumis në rrasë ka qenë zullum qartë e zgjedhve. Ankojnë të se i vjetën zgjedhjet. Ku që i vjetët? Numërim. Komisionerët, pra. Që që kjo është e dyta, qëfar janë komisionerët, se zdo të i para gjukoj gjithë. Po një piesë atyre janë që du në punë nesër. Du në bëndë të ka njerë, ku e di unë police, tatimorë. Atje ku fitohen para praktikisht. Praktikisht du në bëndë hajdut. Kjo është e vërteta. Dhe këto i stimulojnë, thot, kam lehtë vota unë për ty shepa, kemi bërë për partinë këtë. Por që u dashka kjo më në vitin 2024? Gjithë bota votohen mënyrë elektronike. A ka dyshime për zgjedhjet që do manipulohet? Si çdo gjë që i ka në për këmbë e dramën, dyshohet. Kjo është realiteti konkret, datë këtu kanë drejt. Por kanë drejt të ngrejnë gjithë mekanizmat për ta kontrolu këtë punë. Dhe është e kontrolu shumë kjo punë. Mjaftot i hapësh di sa kutia atje, kuptoti? E do a shikosh, në qofë se ka deviacioni është i madhë, sigurisht që është ndërhyrë dhe në për programe. Me për nuk u diskutu kjo punë për Elbasanin herën tjetër kur u bë. As për lagjën 10. Prandaj them, votim elektronik, jo thjesht për të mbaruar procesi sa më shpejt, siç thonë to burokratët e zgjedhjeve, sikur nuk ndodh gjë tjetër zgjedhje. Por votim elektronik për të përzën nga qendrat e votimit, këtë ushtrim ta thash, që shpesh herë është e korruptuar, e komisionerëve, e vëzhguesve, e gjithë këtij taborri që e kanë partitë e mëdha. Po do thuash, po pse se ngreni edhe ju? Po dhe më ngret më, ma ke ndaluar me ligj. A i ka drejt numëroj votat e mija, unë s'kam drejt numëroj fare. Ta ti, që është këpun, që është këj ligjë që ditë që vetëm Shqipëri e këtisto. Dhe atyre mund përzen vetëm me këtë loj mënyre me elektronik. Prandaj, ta provojmë Tiran, jam i sigurt që do jetë i suksesëm dhe jam i sigurt që do të çuditen njerëzit se çfarë rezultate që do të dalin. Sepse jam i sigurt se ato rezultate kanë qenë edhe për para. Po ta thash në përmjet ti mekanizmit komisionerve, kompromisit midis dy grupeve të mëdha që numërojnë votat, e kanë qitë si kanë dashë. Ky është realiteti. Kështu që i bëjmë një nderë të madh, jo thjesht procesit votimit, po demokracisë Shqipëri, qytetarit, shqiptar që të ketë drejt ta digji votën, po e çojë atje ku duhet. Zoti Shehi, patjetër un kam shumë pyetje të tjera, por nuk dua t'ju mbaj më gjatë për shkak të angazhimeve tuaja. Faleminderit. Rrofshit, faleminderit edhe ju. Një grup prej 30 deputetësh të Partisë Demokratike zhvillua një protestë simbolike përpara Parlamentit Evropian për të sensibilizuar kolegët e tyre evropianë në lidhje me situatën në Shqipëri. Paralelisht me protestën, një përfaqësi e deputetëve zhvilloi takime me disa eurodeputet ku informuan për arrestimet e liderëve të opozitës, duke cilësuar si burgosje politike dhe të diktuara nga Edi Rama. Me pankarta në duar, të shkruara në anglisht dhe të veshur me bluza me mbishkrimin Lironi sa Liberation, 30 deputetë të Partisë Demokratike zhvilluan një protest simbolik. Mes eurodeputetëve të takuar nga demokratët ishte dhe Alfred Veleri, por takimi më i rëndësishëm duket se ishte ai me David McAllister, kryetarin e Komisionit të Jashtëm në Parlamentin Evropian. Mirëseerdhët përsëri në familjen tuaj, ishte mesazhi mirëseardhjes së tij për përfaqësuesit e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, duke ju referuar i pranimit të Partisë Demokratike me të drejta të plota në Partitë Popullore Europiane, shkruan Gazmend Bardhi në rrjetet sociale. Pas kësaj vizite në Strasburg, demokratët do të nisin përgatitjet për protestin e së hënës, ku do të synohet bllokimi rrugëve kryesore në të gjithë vendin. Motej në edicionin qendror do të ndiqë një qeveria ka nisur diskutimet për nxjerrjen e skemës nga kolapsi, ndërsa vetë pensionistët kanë filluar protestat. Nga ana tjetër, projekt ligji për njohjen e viteve të punës përpara viteve 94 cilësohet nga ekspertët si një amnesti para zgjedhjeve për të joshur pensionistët. 4 viktima dhe të paktën 14 plagosur është bilanci i një sulmi me armë në Turqi që autoritetet e klasifikuan si terrorist. Ngjarja ndodhi pas ditën e sëmërkurës në qendrën hapsinore turke, ndërsa autorët janë neutralizuar nga policia. Sulmi u dënua nga presidenti Erdogan.
Po ndiqni edicionin qendror të lajmeve në CNN. Ndërsa skema e pensioneve ka vendosur qeverinë në diskutime për nxjerrjen e saj nga kolapsit, moshuarit kanë nisur protestat. Ata kërkojnë rritje të pensionit, por edhe përcaktimin e minimumit jetik. Për ndryshe, paralajmërojnë se do të ndëshkojnë me votë. Skema e pensioneve një çështje e nxehtë në tavolinën e qeverisë. Kanë nxitur në protest me dhjetra pensionist. Përcaktimi minimumit jetik, por mbi të gjitha rritja e masës së pensionit, tre herë më shumë se sa është aktualisht, janë kërkesat që kanë. Ata korrupsion, 100 miliard pension, miliarda korrupsion, 100 miliard pension. Nga përmeti, ka marrur për rritje pensioni, se atyre, në më thëmë, deputetve është rritur 100%, neve janë talur me 4%. E plus që do të jemi bure grua, s'kemi njëri brenda, neve me 207.000 lekë nuk dalim dhe. Balaj, ne sykyr që kemi fëmi dhe ndhej nga dërgojnë në një lekë, se ne do vinim për kosat e plerave. Mirë policia, ushtria, mësusët e ta, leti rritën, po të në rritin dhe neve të pakën 50% të rogës. Të pensioni, do rroge. Këtë thirrje vjen në një kohë kur qeveria së bashku me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe Bankën Botërore po hartojnë politika të cilat pritet të shpëtojnë skemën e pensioneve nga kolapsi, ku një kontribues mbulon 1.19 përfitues. Nuk ne intereson burgu për politikanët, sepse edhe atje në burg, prap nga taksa tona do paguhen. Kjo në prill duhet ishte indeksimi. Nga prill deri në tetor na mashtruan. Pra, kush ku këto lekë? Kemi 2 vjetë që indeksimin e marim 6-7 muaj me vonesë. Tani 2 vjetë, e nga 7 muaj, një vit e gjusë më afërsisht që na i mban shteti. Të indinjuar të moshuarit krahasojnë Shqipërinë me Kosovën, teksa rritjet atje vijuan nga 20 euro deri në 40 euro më shumë, ndërsa një muaj më parë pensionistët shqiptarë përfituan rritje, nga 400 lekë deri në 800 lekë, në kuadër të indeksimit. Është për të vajtur në Kosovë, vetë veç punosh atje. Marrësh pensionin këtu, të marrësh në një lekë andej. 2 vjetë e gjysë, se më ka dhe i këdjali, më ka një ushtetesh që jam vetëm ndë i shumë. Me 140.000 lekë jetohet. Pensionistët lajmërojnë se protestat do të vijojnë derisa të marrin zgjidhje nga qeveria, por ndryshe do të përgjigjen me votë. Do të ndëshkojnë pensionistët, po flas në mënyrë kategorike, pensionistët do të ndëshkojnë me votë këtë qeveri. Ne do jemi gjithmonë këtu. Ne jemi populli, ne jemi pensionistët, ne jemi Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë pranon qarkullimin e sëmundjes së zgjebes në popullat, por deklaron se situata nuk është alarmante. Sipas mjekëve dermatolog nuk bëhet fjalë për shpërthim epidemiologjik, por raste rutinë si çdo periudhë të vitit. Specialistët rekomandojnë zbatimin e protokolleve të mjekimit që në shumë raste neglizhenca bëhet shkak për përhapjen e sëmundjes infektive. Ministria e Shëndetësisë pranon qarkullimin e parazitit të zgjebjes në popullat, por thotë se situata nuk është alarmante. Pas shqetësimit të ngritur 2 ditë më parë nga dermatologët, për shtim të rasteve nga një mutacion i ri i zgjebes në vendin ton, të tjerë mjek specialist në QSUT janë përpjekur të qetësojnë situatën. Duke u referuar statistikave të vizitave ambulatoriale në qendrën spitalore universitale në shërbimin e dermatologjisë, në konsultat ambulatoriale, nuk ka raste të shtuara të pacientëve me skabjes. Ka raste rutinore të një sëmundje infektive që ndodh në çdo periudhë të vitit, por asnjë alarm për raste të shtuara ose për fjalën epidemike të cilën e kemi dëgjuar këto ditë të përhapet në media ose edhe në rrjetet sociale. Në daljen për media, dermatologja Entela Shkodrani, mjeke në shërbimin e dermatologjisë, thotë se shqetësues është mos zbatimi protokollit të mjekimit nga pacientët e prekur me zgjebe. Sipas dermatologëve, nëse një person diagnostikohet me zgjebe, e gjithë familja duhet të mjekohet një herësh, pavarësisht nëse kanë apo jo shenja. E gjithë familja ka apo s'ka shenja të skabjesit, duhet të mjekohet në një periudhë të vetmëra. Pra, nuk ka që njëri mjekohet sot, tjetëri mjekohet nesër, sepse skabjesi i mjekimit skabjesit nuk lë imunitet, dhe në rast se personi ka në kontakt me persona tjerë, dhe pse është mjekuar për skabjes, mund të rinfektohet. Në qoftë se ndiqet disa rregulla asepsie, pra larja përpara se të përdoret preparati, dezinfektimi e gjërat e tjera, sqepja është një sëmundje totalisht e mjekueshme që nuk lë asnjë lloj komplikacioni. Dermatologët rrëzojnë mitin se kjo sëmundje zhvillohet në individ me higjien të ulët. Sipas tyre, paraziti skrabjes apo zgjebes prek çdo person në çdo moshë dhe stin të vitit. Sëmundja transmetohet përmes kontakteve të ngushta, kryesisht në familje apo në çift, ndaj gjatë mjekimit të sëmundjes rekomandohet higjiene shtuar.
Shenjat e para të zgjebes nisin me kruari në bark dhe në duar, të cilat bën më të forta gjatë orëve të natës. Neglizhimi mjekimi shton rrezikun për shfaqjen e ekzemës dhe problemeve të tjera të lëkurës, si dhe bëhet burimi infeksioni për personat e tjerë. Katër viktima dhe të paktën 14 të plagosur është bilanci i një sulmi me armë në Turqi që autoritetet e klasifikuan si sulm terrorist. Ngjarja ndodhi pas ditën në smërkurës në qendrën hapsinore turke, ndërsa autorët janë neutralizuar nga policia. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka reaguar për sulmin terrorist ndodhur këtë të mërkur pranë qendrës hapsinore turke, ku 4 persona mbetën të vdekur. Nga Kazani i Rusisë aty ku po mbahet samiti i BRICS, Erdogan dënoi fuqishëm sulmin, ndërsa tha se 4 persona mbetën dëshmor e 14 të tjerë janë plagosur. Kemi 4 dëshmor dhe 14 të plagosur, dënoi këtë sulm të tmerrshëm terrorist dhe uroi mëshirën e Zotit për dëshmorët tan, tha ai. Dëshmitar okular i than agjencisë Reuters se punonjësit brenda ndërtesës u evakuan në përstrehime nga autoritetet dhe nuk u lejua askush të dilte. Ata raportuan gjithashtu për shpërtime në disa dalje, teksa punonjësit po largoheshin për në shtëpi. Prezentohet vepra e klerikut të shuar të kishës katolike atë Pjetër Meshkalla. Botohet për herë të pare plot, pas më shumë se 3 dekadash në harres. Atë Pjetër Meshkalla, duke mos pranuar bashkëpunimin me komunistët, u dënua me 15 vjet burg në vitin 1946. 6 vjet pas daljes nga burgu i shkri një letër me Meçeut kundër regjimit. Pas si u demaskua në Institutin Pedagogjik të Shkodrës, u dënua edhe me 10 vjet të tjera burge, pas burgu të internuar në Vlorë për të ndarë nga jeta në vitin 1988, duke në pas një veprimtari të çmuar si patriot dhe meshtar, por edhe si njëri i shjuar i letrave shqipe. U deshën 36 vjet pas ndarjes nga jeta që vepra e tij letrare të botohet të plot. Janë tre libra që vinë të Pjetër Meshkallës, e para është një monografi për te, e dyta është vepra poetike dhe proza përfshimës bashku dhe së fundit është edhe një Lili Ndërferra, një botim anastatik. Botuesi Franokulli tregon se këtë mision e ndërmori pasi nuk mund të linte më në hije kontributin e një kleriku si atë Pjetër Meshkalla. Nështë ka kalu disi në nëhije dhe fakti që i botohen sot, jo pak kohë, po shumë kohë mas vdekjes, pos mortum, do të thotë që ka një loj deficitit. Kjo lidhet nështë me atë që ka përban figurën morale, kaqë madhështore, kaqë nalë të këti personit, nërsa vepre letrare pra kishte me si në nëhije dhe të ashti. A i ka një vepre shkëllqyshme letrare për cilën unë e përshërisë që kanë një merit posaçme ato që je kanë sjellë këtu. Në famullin e kishës katolike u promovuan 3 botimet e ti, vepra letrare, libri drejti që është noj për me dëshmue dhe Lili Ndërferra. Plotësën një kompleks, po i thamun, historik kulturor, si që është Muzeu Diocesan, ose si që është Pinakoteka e Lindelis, dhe nga në tjetër, biblioteka ka rëndësi edhe për qytetin, për arsye sepse ban pjesë në sinxhirin e bibliotekave që ky qytet ka fatmirësinë më i pas, më i majt dhe më i zhvilluar. Botimi i veprave të atë Pjetër Meshkallës përkoi edhe me 5-vjetorin e themelimit të bibliotekës Zoja e Shkodrës. Kemi mbërritur kështu në fund të kësaj hapësire informative për zhvillimet. Më të fundit sigurisht mund të na ndiqni në adysjenen.com edhe në rrjetet sociale. Në orën 20 do t'jeni me ditarin Kosova. Nga unë Loneta Prok, mirupafshim, shihemi në orën 23.